Në palestrën sportive Shani Nushi është zhvilluar turniri Memorial i boksit Xhafer Thoçi. Turniri i zhvilluar ishte 20 me radhë ku përveç meçeve të zhvilluara u ndan edhe shumë mirënjohje për kontribut dhënësit që morën pjesë në organizimin e këtij turniri. Hasan Deda, sekretari i klubit Gjakova 137 dhe njëkohësisht organizatori i këtij turniri, na tha që ky turnir është filter i turnirit Kupa e Adem Jashari që do të mbahet me datë 28 nëntor në Prishtinë. Është i zeti me radhë. Ky disa herë kom çek që ky turnir është filter i turnirit dhe i cili do të mbahet me 28 nëntor në Prishtinë, që quhet Kupa e Adem Jashari. Pas 10 meqeve të zhvilluara, u shpërndon edhe çmimet për kocë për boksierët pjesëmarrës, ku boksier me perspektivë u shpalli Recep Morina, ndërsa çmimin boksier më i mirë i ri e mori Florian Tarani. Tekniku më i mirë dhe meqi më luftarak shkoi për boksierin Taulant Jakupi, që zhvilloi edhe meqin kryesor të këtij turniri kundër boksierit Zoni Pepa nga klubi Gladiatorit Durrës. Ky turnir u mbyll me ndarjen e çmimit të boksierit më të mirë, çmim të cilin e mori Enis Bajrami nga klubi boksit Gjakova 137, i cili tha që është jashtëzakonisht ndjenjë mirë që të jetë fitues i këtij turniri. Është një ndjenjë mirë shumë, kisha nderin desha pjesë e turnirit Xhafer Thoçi. Është hera dy që marr pjesë, jam një boksier i ri, po kena marr pjesë në për turnirit ndryshme. Ky turnir kishte karakter seleksionues para turnirit ndërkombëtar Adem Jashari, në të cilën do të marrin boksierët e seleksionuar nga e gjithë Kosova.